Për mu personalisht, Labi nuk është që ka jep në informacion për jashtë ose s'm ka prek në këtë farë pjesë hiç. Nuk kam prek. Jo, tash po e tham. Personalisht po. Vetë fakti pse Jo, të kam thonë njerë, ti po ti s'ki ra grop. Të kam thonë ti s'shesësh ko gjo, nuk vjen 5 veta, kafiq. Atë kum guc. Ato nuk po janë nuk, ama nuk i ra grop. Rregull e Ato jo nuk janë informacione për jashtë. Me mu personalisht, informacione për jashtë nuk ka jep. Po, në momentin e parë. Se s'ka. Do shta kam. Do shta edhe s'ka, do shta edhe ka, le të është e vetja. Në momentin që i ka, këto jam unë, në tavolinë jam, burra jena, mujna me fol këtë senet. Po, ai s'është burr, Po. ky është problemi. Po. Tash- A dhe gjuhë publik? Edhe Po, hala nuk du me është shtu. burr, e them me kështu, me gojën plot. Nuk është burr. Sepse nuk din me Nuk ngrit flenë, që është din të burr mbi duhan, përderisa flenë, prek ku gjoj, moralin ku gjoj, e një femre, gjoj. një nëne, Po, atë një se unë jam- nëne unë jam që bab. me demek e respektonte, Jo, mos ma bo kështu me tik, mos ma bo kështu me tik. Labi, ju Të lutem, lutem, mos ma bo kështu me tik. Jo me kamera. Jo, jo, Se është ja një- bëj kamera. Jo, Ja, nuk ka cili më, se më nuk ka cili më, nuk ka Dalu ti. Fol mos e ka Me tik e të bëj kështu. Unë s'jam të ndërpre kur kujna unë se është Mos Ju ma bo lutem, me tik. respekt pak pak për respekt. Ibron Se dhe unë nuk fola historinë edhe që nuk i ndërri. Fal, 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 Rregull. fal. Kashtu vazhdu që në momentin e parë që publiku e pas ka bo këtë pyetje, kjo po i bjen që publiku po e din që po jap informacione bravo. për jashtë. Kështu, me mu nuk është që ka jap informacione për jashtë në këtë pjesë, mirë po, unë e kum pa raste që ka provoku njerëz edhe e ka thonë këto sene, edhe në momentin e parë që publiku e ka thonë këto, kjo qëndron. Se publiku ka gjithmonë drejtë dhe publiku nuk e kishin pru këtë pyetje këto, nëse Po, mos me s'kishin qenë e qenë e vërtetë. Do me thonë, ka qenë e vërtetë edhe ka jep informacione për jashtë, edhe ka provoku njerëz në qatë pikë me informacione për jashtë për këtë situatë. Publiku e ka pa. Fal, Ibro, a bon në replik të vogël? Po. Nëse supozojmë, unë kam nga Thuje. informacione nga jashtë, apo? Thuje. Pse ka ra gras këtë? Jo. Pse po bin gras këtë? Na e lejoj të Tjetër Pa, gjë, ma që Do ju, do ju, Nuk ka grot. tjetër gjë Nuk është ka provokime. grot. Supozojmë fla, thash. Vëllai, nuk ka Na e lejoj të lutem pak Tash po respekt. them menimin Na e lejoj tonë. të Tjetër lutem gjë pak është respekt. provokime, Ibro dhe tjetër gjë Fal, është informacione me latoni. për jashtë. Për djalin tem sot më Labino, akuzoi të lutem, që mund ka ta shku dëgjojmë kazino. Ibron? Më tha, edhe kom thënë para 3 vjetë për Big Brother dëgjërim, kam thënë, derisa nuk më ka leju Ti familja. hape aplojnë, baj. Hyger ta lutem. Në momentin që publiku e ka parashtru këtë pyetje, kjo pi bjen që Lab, të publiku e lutem, din pak që ka respekt jep për njerëzit. informacione prej jashtë. Shif, barku Mirë po, gaca, këto që po e thu tash te, dallon provokimi me informacionin prej jashtë. Provokimi është totalisht në rregull për gjithçka që ndodh në këtë shtëpi, që vjen gras Po, është tjetër nuk bën madhe. provokime, po bën Informacionet prej jashtë janë tjetër sen.